Në seancën gjyqësore për rastin mitmarrje, biznesmeni Nikolov, i cili dëshmoi kundër liderit të LSTM-s Zoran Zaev, dha përgjigje të dyshimta. Në pyetje të avokatit përse gjatë hetimeve, ai ka thënë se Zaev i ka kërkuar para vetëm për kishën, ndërsa tash thotë se mitoja ka qenë për kishën, Zaevin dhe LSTM-n. Dëshmitari arsyetua se deklarata që citohet në sallë është e tija, por atë e kanë nxjerrë prej kontekstit në prokurori ose ka ndodhur gabim gjatë transkriptimit. Por Nikolov pranoi se Zoran Zaev i kishte ndihmuar atij dhe familjes së tij në shumë momente të vështira, por nuk i dha përgjigje Zaevit përse ai gjatë këtyre viteve me duaj mos dëshiron të akordisë Zaevin. Seanca është caktuar më 12 prill. Dëshmitari në rastin mitmarrje Ivan Nikolov nga Stromica në gjykatë dha dëshmi të dyshimta dhe konfuze në lidhje me ngjarjen e vërtetë për rastin kundër liderin e LSDM-s Zoran Zaev. Në seancën gjyqësore Nikolov nuk ishte i sigurt se sa herë ka dhënë dhe ka plotësuar dëshmin paraprakje para prokurorisë. Kundërshtoi në shkrimin e tij te një proces verbal para këtij organi dhe një herë ndryshoi dëshmin se Zaevi kishte kërkuar 3 euro për metër katror shtesë si shpërblim për ndërtimin e kishës për Zaevin dhe LSDM-n, e jo vetëm për kishën siç kishte dëshmuar fillimisht para prokuroris. Nikolov tha se Zaevi asnjëherë nuk i ka marrë rrëfshvet dhe pranoi se me vedije të plotë ka inqizuar takimet me Zaevin. Pala mbrojtjes dhe Zoran Zaev dyshon se Nikolov ka qenë skenuar dhe shfrytzuar nga policia për të bërë këtë, pasi që ata kanë dyshime se Nikolov në të kaluarën ka pasur disa padinë nga pushteti i kaluar. Do vidim e jasni në nekoliko pati priznanja. Dëshmitari Nikolov në disa raste tha para gjykatës se ka qenë ullëzuar dhe se ka vepruar me urdhër të policisë dhe prokurorisë publike. Pranoi se ka tentuar të më kurdisë për këtë për të mësuar fjalë nga unë, po dërgoi mesazh se drejtësia do të ketë në Maqedoni dhe gjithnjë të luftoj për këtë. Nikolov nuk ishte i qartë edhe për mënyrën e përgatitjes e masave të veçanta të hetimit. Në seancë ai fillimisht deklaroi se zyrtar të MPB-s dhe prokurori ja kanë instaluar pajisjet në xhaketën e tij në shkup, e cila kishte lënë më herët në prokurori dhe se 30 minuta para mbajtjes së takimit me Zaevin, ata ja kanë sjellur për të veshur dhe inqizuar Zaevin. Më pas Nikolov ndryshoi dëshmin duke thënë se përgatitja ka ndodhur në stacionin e autobuseve në Stromicë e jo në shkup. Në pyetjen e avokatit Filip Madarski, Nikolov pranoi se gjatë denoncimit të Zaevit në MPB, rastësisht është takuar dhe kanë biseduar me ish drejtorin e byrës për sigurim Mitko Qafkov, i cili kyu i fundit para shoqëruesve policore kishte lavdruar Nikolovin se gjoa ai është biznesmeni më i ndershëm. Për avokatin tjetër Vane Andreev mbetet e paqartë përse Ivan Nikolov ka heshtur para tij duke ditur se Andreev është avokati i kompanive të Nikolovit dhe në asnjë moment nuk i ka treguar për tentimin e Zaevit për mitmarrje. Nikolov pranoi se prokurori në 2-3 raste ka ardhur në Stromicë për të takuar ata dy. Njëherë ishin takuar te stacioni autobuseve, ndërsa takimet tjera janë realizuar në kompaninë e tij. Nikolov pranoi se Zoran Zaevi kishte ndihmuar atij dhe familjes së tij në shumë momente të vështira, por nuk ia dha përgjigje Zaevit përse gjatë gjithë këtyre viteve me dojmos dëshiron të akurdisi Zaevin. Edhe pse ishte e paralajmëruar në seancën e sotme, nuk u prezantua video inqizimin e plot për këtë rast për shkak të paralajmërimit të prokurorës se pret vendimin e gjykatës për të ankimuar të njëjtin vendim në gjykatën e lartë. Seanca e ardhshme është caktuar me 12 prill.